fëmijët, çdo çast është një aventurë, edhe sepse janë të sigurt që ju jeni pranë kurdo kur ka nevojë. Krijoni grupin One Family ekskluzivisht nga Telekom dhe përfitoni orën e mençur MyKid Falas. Komunikoni me telefonata dhe mesazhe me fëmijët tuaj dhe informoni për vendotjen e tyre në çdo moment nëpërmjet orës dhe aplikacionit MyKid. E gjeni në çdo dyqan Telekom. One Family, për më të shtrenjtë tanë.